Gjermania është përfshirë nga një kaos i madh protestash, zemrimi të fermerve për shkak të shkurtimeve të planifikuara të subvencioneve, janë bashkuar tani edhe trenat, te kurudhat janë dalur pas refuzimit të një apeli nga kompania e kurudhore e vendit Deutsche Bahn, nga një gjykatë e Frankfurtit. Por çfarë po ndodh në Gjermani dhe si do ndikojë kjo, do ta diskutojmë në një bashkëbisedim në Skype me sipërmarrësin shqiptar që jeton në Gjermani, zotin Kol Gjoka. Ju përshëndes, faleminderit shumë për kohën. Kënaqësi, ju përshëndes edhe unë. Zoti Gjoka, flasim për pak kënaqësi apo flasim për për kërkesa konkrete të secilit prej atyre që ka dalë në protestë, duke nisur nga fermerët, nga punonjësit e kurudhave, mjek, dentiste e shumë sektor të tjerë me radhë? Këto janë të dyja, por le t'i marrim kështu me radhë, ju i bën bashkë subvencionimin edhe me çështjen e trenave, fermerët edhe çështja trenave. Trenat ka gati një vit që kanë probleme, sindikata atyre ka shumë probleme dhe ata kërkojnë që të përmirësohet rrogat e punojësve të trenave. Pra këto të dyja nuk janë të lidhura me njëra tjetrën në mënyrë direkte, por indirekte gjitha janë të lidhura. Vim te çështja fermerëve. Kjo ishte e pritur që kjo do të ndodhte, por jo në këtë mas. Qeveria Gjermane ngeli paksa e habitur me këtë reagim shumë të madh dhe shumë të organizuar në gjithë federatën. Këtu ka pas në lande të ndryshme, ka pas protesta të fermerëve, por këta i gjeti, qeverinë Gjermane i gjeti shumë pa përgatitur një organizim i tillë. Është një protestë një javore mbar kombëtare, i ka shkaktuar dhimbje koke, le të themi, qeverisë së Berlinit, ka patur një reagim prej tyre sepse po lexoja që disa protestues kanë bllokuar edhe zëvendës kancelarin Robert Habeck të zbresë edhe nga një traget në Gjermaninë Veriore. Kështu që një mesazh shoqëria gjermane e ka dhënë, le të themi, por çfarë ka marrë mbrapsht? Gjithsesi, kjo ka ndodhë që u bloku zëvendës kancelari në një zbritjen nga tragedi, por gjithsesi, ky veprim ka marrë një kritika shumë të ashpra nga shoqëria gjermane. Kjo nuk është mënyrë demokratike për arritjen e kërkesave që ata kanë. Por gjithsesi ajo ka ndodhë dhe ata e marrin me shumë sportivitet, zoti Habeck e merr me shumë sportivitet atë. Por gjithsesi ne që të kthehemi te ajo që si po veprojnë sindikatat. Sindikatat u tregun shumë këngulës dhe qeveria gjermane paksa me vonesë ka kuptuar mesazhin dhe kanë treguar gatishmërinë e tyre për të biseduar me fermerët gjermanë. Dakor, javën e ardhshme pritet që në parlament zoti Gjoka në Bundestag të kaloj buxheti apo jo. Pra, nuk është rastësi që këto protesta erdhën pikërisht vetëm pak orë përpara se buxheti të kalojë. Mund të ketë një rishikim, një shtyrje të miratimit të tij pasi të ulen në bisedime me këto sindikata fillimisht për të plotësuar ndoshta jo të gjitha, por një pjesë të kushteve të tyre. Pa tjetër, unë besoj që një pjesë e kushteve tyre do të merren parasysh, nuk besoj që të gjitha të merren parasysh, sepse deficiti është shumë i lartë. E kuptoj. Por, pa tjetër që qeveria gjermane do të bëjë një diçka. Çfarë kërkohet konkretisht? Nuk flas vetëm nga ana e fermerëve, por edhe nga ana e punonjësve të tjerë të sektorëve publik në Gjermani. Rritje page me sa dhe orë pune në muaj, paktën siç po dëgjoja edhe nga punonjësit e Hekurudhës që përfaqësojnë gati 10.000 punonjës, shkurtim të orëve të punës nga 38 në 35 orë pune në javë. Po, kjo është në të gjitha sektorët këtu në Gjermani, por që t'jemi të sinqertë edhe me veten, kjo është një teori e vetë qeverisë që këta e kanë nxjerrë edhe në programin e tyre qeverisë që shkurtimin e orëve të punës me të njëjtën rrogë dhe ata nuk e zbatuan dhe tashi ju kthehet programi që ata nuk e zbatuan, ju kthehet në një revolt nga sektor të ndryshëm të ekonomisë gjermane. Do me thënë nuk mjaftohen ose me rritjen e pagës ose me shkurtimin orëve të punës, por i duan të dyja. Pa tjetër. Leksion demokracie, zoti Gjoka japin Gjermanët, apo jo?
Kjo varet se nga cili këndvështrim e shikon, unë e shikoj nga këndvështrimi biznesmenit. Besoj që kushdo duhet jeti gatshëm për kompromise, por kompromise duhet jenë fund funit edhe në atë që çfarë do të arrijm. Nuk do të mjaftonte që qeveria gjermane të bënte kompromise të tilla që të dëmtojnë në fund funit ekonominë gjermane. Ajo nuk do të ishte, ekonomia gjermane do të vazhdoje edhe në të ardhmen që të jetë konkurruese dhe të jetë lokomotiva e ekonomisë së Evropës. Unë jo më kote përmënda që në nisje që ju jeni si përmarës e përmëndet edhe pak më parë si biznesmen. Sigurisht që vëmëndja shkon të kosto. Kosto e kësaj blokade për të pak të njave për shkak të protestës mbarkontare. Ka patur kosto sepse protesta ka patur edhe në të shkuarën. Më e fundit ajo në nëntor, kur të pak të në kurudha dhe transporti publiku pezulluan për dy ditë me radhë. Ka një kosto, zoti Gjoka, në fund të ditës, pra edhe mbyllja e trenave, transportit publik, restorantet, baret, gjithçka. Ka një kosto, është për llogaritur, pra nga secili, edhe nga biznesi privat, por më pas edhe kosto dëm material që i shkaktohet në fund, dëm monetar që i shkaktohet në fund të ditës çdo qytetari gjerman. Koso pa tjetër që ka, por është kryesore që edhe mjeti që përdoret të ketë edhe atë impaktin në atë që ta kërkojnë. Por ajo që është pa tjetër që edhe kurudhat kanë kostot madhe me këto greva. Por gjithsesi, unë nuk e besoj që këto të jenë edhe të ndërlidhura me njëra tjetër. Kjo nuk do të thotë që edhe restorante të mbyllen, nuk ka mbyllje restoranteve. Trenat, këto kanë qenë, ka 2 vjetë që vazhdojnë kërkesat e tyre, qeveria i jep 3%, mas 6 muajsh vinë prapë dhe kërkojnë 5% të tjera e tjera. Por kjo ka të bëjë edhe me rrijen e çmimeve. Ne duhet jemi të ndërgjeshim që rrija e çmimeve në Gjermani, edhe në gjithë Evropën, edhe në Shqipëri, pa tjetër, është galopante. Dhe inflacioni ka një ndikim jashtëzakonisht të lartë për të mbajtur inflacionin në ato parametrat e lejushëm, do të qeveria që detyrohen edhe bankat të marrin veprime të tilla. Atëherë, nëse e marrim drejt, ata që kanë dalë në protest, kanë të drejtë, pra rritet niveli i çmimeve, rritet inflacioni, automatikisht rriten edhe shpenzimet familjare. Po. Pa tjetër, por në fund fundit do tjetë ajo qeveria gjermane, ajo do tjetë qeveria ajo që do të mundohet që ti balancoj këto. Por me kërkesat, me ato të paktën, ato që unë kam lexuar, me kërkesat që këta kanë, sidomos edhe trenat, Deutsche Bahn, apo edhe Fermer, ka kërkesat të cilat janë pjese e bisedave dhe pjese e bisedës që do të kenë me qeverinë. Unë kam një diçka tjetër që ke këto protestat, jo vetëm të fermerve gjerman, por edhe të pjesës e hekurudhave, që unë kam një shqetësim tjetër që porritet gjithmonë më shumë këtu në Gjermani, shqetësimi që ka qeveria, shqetësimi që ka shoqëria gjermane, në atë që forca ekstremiste të djatha apo të majta po mundohen të shfrytëzojnë në maksimum këto protesta dhe në qofta se qeveria gjermane dhe shoqëria gjermane nuk do të jenë shumë kujdesshëm këtë drejtim, do të ketë një problematik tjetër pas tyre protestave. E kuptoj, do të jetë momenti për të diskutuar edhe njëherë tjetër, jo më si sipërmarrës, por edhe si politikan me zotin Gjoka. Ju falenderoj shumë për sot dhe shpresoj të rishihemi shumë shpejt. Ka nisur në fakt në Gjermani të flitet për zgjedhjet e ardhshme dhe mundësinë e kalimit të pushtetit në një tjetër blok, por megjithatë mbetet për një bisedë tjetër. Ju falenderoj zoti Gjoka. Faleminderit.